Kthemi ndita jon, tham që fundjavën që kaloi, një nga zhvillimet më të rëndësishme ishte publikimi i raportit të Instatit për censin e popullsisë. Jemi 400.000 qytetarë më pak se sa gati 10 vite më parë nga era e fundit që është bërë nga 2011, gati 13 vjet. Kështu që ne do ta komentojmë pak situatën me të dhënat më të fundit të Instatit për sa i përket popullsisë me profesor Arjan Gjonca që ka ardhur në studion e Dita Jon, është një studues i demografisë dhe ndërkohë paralelisht në Skype do të kemi edhe sociologen Entela Binjaku. Mirëmëngjes Entela. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Entela, ne ndërkohë po e filloj bisedën me profesor Gjonçën, duke qenë se ndoshta shifrat ti komentojmë pak sa. Ta pyesim profesorin fillimisht, a janë shifra sipas jush? Pyetja që të gjithë kanë në këto momente janë, a janë shifrat të sakta? Se të gjithë kanë një përshtypje që mund të jemi akoma dhe më pak. Ju si e interpretoni? Ja, nuk, shifrat janë brenda pritshmërisë time si teknicien, si demograf. Me fjalë ne mendonim unë, me për llogaritjet e mia mendoja që mund të ishim midis 2.4 dhe 2.45 milion, doli që jesh më afër 2.4 sa 2.5. Po ajo që është më e rëndësishme është që të gjitha ato kutit janë të hequra për sa i përket saksisë të dhënave. Që t'ia shpjegoj me dy fjalë, jo gjatë. E para procesi nuk ka qenë në dorë të Instatit, por ka qenë në një dorë të një grupi ekspertëve ndërkombëtar. Siç ka qenë dhe procesi i regjistrimit të 2011-s apo i 2001-shit. Për të cilin përsëri ka pasur kontestime. Po ka pasur kontestime sepse ne ngatrojmë çdo gjë me politikë në një kohë që regjistrimi i popullsisë është ndërmarrja më e madhe që merr një institut statistike apo një zyrë në një vend, sepse përfshin çdo individ shoqërisë, kështu që dhe kushton. Dhe si e tillë, njerëzit kanë dëshirë ta politizojnë, dhe jo vetëm në vendin tonë, shumë vende. Por ajo që është më kryesore është, siç thash, që ky regjistrim popullsie ka kaluar të gjitha fazat e kontrollit. Domethënë, e para ka qenë nga një grup ekspertësh të huaj, të cilët e kanë kontrolluar përfshirjen e të dhënave, mbajtjen e të dhënës, të database-it kryesor. E dyta, e gjithë metodologjia nuk është metodologjia jonë, është metodologji e dakordësuar, standardizuar. E treta, ne kemi një traditë, Instituti Statistikës ka një traditë shumë të madhe. Është ky institut që në 2001-shin e kishe po 3.4% mungesën ose atë pasaktësin, tashi e kemi 3.2% dhe janë të njëjtit ekspertë që kanë punuar dhe që janë këshilluar, por ajo që është më kryesore është që në pas çdo regjistrimi, disa një muaj më mbrapa bëhet ajo që quajmë neve vërtetimin e saktësisë. Dhe ky vërtetim e nxori është zakonisht të saktë. Do të thënë çdo regjistrim ka një marg pa sigurie. Po ky është goxha i saktë. Në fakt, profesor, ka dhe nga ata që thonë që duke qenë se ka marrë kohë dalja e rezultateve nga momenti që është bërë testimi, kanë kaluar disa muaj. Mund të jetë i vërtetë ky rezultat? Në të kundërt, siç u tha në konferencë nga vetë eksperti, i cili ishte në ngarkim të regjistrimit, me një kohë shumë gjatë që të përpunoj të dhëna. Dhe çdo zyrë statistike sigurohet që e dhëna kur dalë tjetë e saktë. Pse? Sepse për atë punë janë zyrët e statistikës për nxjerrë dhënën e saktë. Dhe që nxjerrë dhënën e saktë, kur krijohet database-i, dhe kësaj radhe ka qenë elektronik, do me thënë që nga ai vëzhgusi ose ai që bënte intervistën në tablet, shkonte drejtë në database dhe do me thënë mundësia ndërhyrjes ka qenë shumë më e vogël se në të gjithë regjistrimet e tjera popullsisë dhe banesave. Dhe në rastin konkret, dalja e dhënës merr kohë se ti do bësh cross tabulime, do shikosh nëse dhe 7 muaj që ka marrë këtu biles mund të themi është gati kor rekord për një vend. Jo, pyetja profesor është ndërkohë gjatë këtyre 7 muajve, mund të larguar më shumë shqiptar? O, po, a ka. Ne këtu përdorim vlerësime të cilat i rirregullojmë. Patjetër që mund të ketë, por neve asaj shifre që referohemi në 1 prill të 2023-shit. Më fal, në 1 prill. Profesor, ti si do të përgjigjesh këtyre mosbesimeve që siç Entela e tham, ka edhe shumë të tjera. Unë nuk flas në formë anekdote. Sepse nuk më lejon pozicioni që kam. Unë merrem me shkencën e demografisë. Dhe kur unë them që është brenda pritshmërisë time, domethënë ai 2.4 milioni, 2.4 milion e gjysëm që unë diskutova, do me thënë që ka marrë në supozime të gjitha të dhënat që ekzistojnë për emigracionin shqiptar në Europë, dhe më bazë të atyre duke llogaritur trendin, si edhe të vdekshmërisë dhe të lindshmërisë që vijnë nga të dhënat statistike, mendoj që është e saktë. E dyta, pse mendojmë neve që është e saktë, për arsye sepse trendi ka vazhduar në të njëjtën formë siç ka qenë dhe në vitet 2000, disë 2001 dhe 2011. Pra,
Në qofë se duke hequr shtesën natyrore, nga 2011 dhe në 2011, ne bënim parafërsisht fjalë me 28.000 persona në vit që largoheshin, neto, dhe ato që shkojnë dhe ato që vinë, në këtë periudhë bëhet fjalë për diçka më pak, se në 12 vjetë, duke rënë shtesën natyrore, bëhet fjalë diçka tek 21-22.000. Do me thënë, trendi është aty. Dhe nuk ka ndodhur një gjë e jashtëzakonshme, më jashtëzakonshme se përpara një dekade, përpara që të arrisi këtë trend dhe aq më tepër nga pikpamja demografike, ajo që themi ne pulli, grup mosha me cilën largohen njerëzit, ka ardhur duke u shkurtuar. Do me thënë, probabiliteti që ky numër të jetë më i madh është gjithmonë më i ulët, sepse s'ka njerëz më nga cilët largohen nga mosha 15 deri në moshën 60 vjeç. Kështu që nga ana shkencore, ky regjistrimi popullsisë tregon atë që ne kemi të pritshmërisë. Nuk ishte pritshmëria e instatit, pritshmëria e instatit që 2.6-2.7 milion, ne kemi thënë në 2021-shin që në 2019-20 popullsia ishte 2.6 milion, atëherë kishim një argument dhe kemi të botuar si një botimi UNFPA-s për risjet dhe ato challenges për balljet e popullsisë shqiptare në shekullin e 21, dhe kemi thënë që atëherë, do me thënë, a i që merët me shkencën e demografisë e kupton edhe rjedhen e trendeve dhe e hartimeve. A ka boshllëk Shqipëria? Pa tjetër, më kjo është fatkesi, 400.000 nuk janë pak. Po, pra, pikërisht. Me i fjalë, një popullsi e cila duhet ishe në 2 pik, duhet ishe rreth 4.8-4.9 milion në qofë se do eliminoje emigracionin, është një popullsi 2.4. është fatkesi vetëm e jona? Jo, është fatkesi e gjithë Europës lindore. Është trendi i gjithë Europës lindore, më fjalë. Ti shikosh polakët që humbën me miliona njerëz brenda një periudhe 3 vjeçare kur u ha Polonia, që hyrin në EU. Pra, është tragjedi. Do me thënë, kjo është një fenomen... Ne si jemi futur akoma, po të ishim futur dhe... Po, zë të kishim në moshën e që funë së të di. Muam për përshtypja dhe diçka. Kemi një raport barabart paka shumë përqindjes meshkujve dhe femrave, por një rritje të moshës mesatare me 7 vjetë. Shumë, është vërtet. Unë sa po kam shkruar një artikull, ishim botuar... 22.5 vjetë mosha mesatare. Je absolutisht i sakt dhe që duhet të shqetsojme dhe kjo është nuk duhet merreme me saksinë e dhënave. Që ja ku i kemi, çfarë duhet të bëjmë, çfarë politikash duhet ndjekë kjo qeveri. Këtu duhet i japë më shumë rëndësi edhe ju si gazetar dhe ne si studiues apo këshillues të organizmeve ndërkombëtar. Po plakemi. Po plakemi dhe unë e kam artikulli është po plakemi nga mesi quajmë neve. Domethënë po plakemi se rezultati i emigracionit. Se procesi plakjes historikisht është varur nga numri lindjeve. Në fjalë qoftë 60 vjet më parë fillove të bësh më pak fëmijë, kjo do reflektohet 60 vjet më vonë në moshë. Por neve na ka hikur fuqia punëtore. Neve nuk kemi treg. Neve do ketë një rritje të madhe të pagave, jo ndoshta nga qeveria apo ashtu, po sepse ka presion, duke pasur një ofertë vogël të fuqisë punëtore, ti je detyruar që kërkesa është e madhe dhe automatikisht do ndryshoj çmimin e treg, pra do ndryshoj pagat. Por në të njëjtën kohë ti je detyruar që të marrësh punonjës, që të mbushësh disa sektor. Dhe kjo është shqetësim. Ndërsa mplakja është shumë e rëndësishme, sepse ti ke probleme, me mplakjen ti ke disa probleme. Problemin e pensioneve, se ne jemi pay as you go, do me thënë, sa ato taksat e këtyre në moshër të punës do paguajnë për pensionistët, në një kohë që këta janë shumë numri vogël, sa jemi ne të përgatitur për mbajtja sociale, kujdesin social, do me thënë, prindrit, kush do i kujdeset kur s'ka fëmijë edhe për qark, dhe kujdesi shëndetësor, se me plagën e popullsisë rikën së mundjet kronike.